Një faqe interneti e fokusuar në tema natyre dhe kafshësh, e quajtur Mother Nature Network, ka bërë një përmbledhje të 6 kopshteve zoologjike më të këqij në botë. Mes vendeve si Mumbai, Gaza, Giza dhe Kabuli, I listuar është edhe kryeqyteti ynë, Tirana. Duke përshkruar kopshtin zoologjik të Tiranës më mirë si një burr kafshë sesa një kopsht mirëfillt, shkrimi tregon se si kafshët mbahen në dhoma të vogla, as pak të përshtatura për ta dhe të shtruara me pllaka spitalesh. Majmunët rrinë dëshpërueshëm në kafazet e tyre, shqiponjat kacaviren në vende të papërshtatshme dhe arrinë ecin sa andej këndej të lidhur me zinxhir në kafaze shumë të vegjël për madhësinë e tyre. Fotografi Paul Cohen, I cili ka fiksuar imazhet e kopshtit zoologjik të Tiranës, tregon se stafi ka vendosur rrjet ateli për të mos lënë turistët I hedhin ushqime apo cigare brenda në kafaz. Apo për të futur duart në tentativ për të prekur kafshët e vogla. E pavarësisht kësaj, vizitorët kanë prishur edhe këtë rrjet të ndërtuar rreth kafazeve. Për sa kohë nuk ka shumë kopshtë zoologjik në Shqipëri, ai Tiranës ka patur problem në gjetjen e stafit të përshtatshëm dhe mbi të gjitha është e jeti pa financuar. Me këto fjalë mbyll artikullin gazetarja e Mother Nature Network.